Nuk është si lova. Banor, vëllai i madh ju jep mundësinë. Vëllai i madh ju jep mundësinë që të tregoni talentin dhe njohurit tuaja artistike duke zgjedhur dhe pikturuar në fytyrë personazhin që ju pëlqen më shumë. Për t'u ndihmuar me pikturën, mund të zgjidhni si artistën tuaj Dean ose Efin. Pra do ndajemi në dy grupe, një grup që do sugjeroj Efi, një grup Dea. Duke qenë se të dyja kanë eksperiencë për të bërë make-up profesional. Fotoja e personajit që ju dhe bëni do të postohet në rrjetet sociale të Big Brother Albania VIP. Kini kujdes, artisti dhe banori që merë më shumë pëlqime do të fitoj një avantaj. Po ne të dyja që e bëj? Po dhe ju jeni të përshira, s'ka një dhe. Do më të gjogë. Do të gjogë. Tani ne do të pikërë të këtë përshira, po jo. Okay. Ja, po i keni, këto mund përdorim dhe... Po, ndajmë grupet apo? I ndajmë pra grupet të një. Të vëj një lavatrice, ndërkoj ju mendoni qa personajë i doni. Po, dhe asë, edhe njërë këdo në grup ti, këdo e fin grup. Këdua, këduan, kush do t'a bëjmë, kush do t'a bëjmë. Oke. Unë më bënë Dea, se më bënë bukur. Oke, Nitën, Bledin... Qa më të bëjnë një gjëvë, Dea? Ja, të mendojme, kush doj, dhe me thonë, Nitën dhe Bledin e kam, kush doj, letëvi me mua, kajsis për lodhen. Unë sërse jam shumë për të pikturat personaje, a i sa jam për make-up. Ka një sa personaje, do njëri, fiturat e njëri tjetëri? Personaje ma... Joker, ku dion? Personaje vizati morë, Spider-Man. Personaje... Po pa i parë këto? Kafsh, mund të bëjmë. Pa i parë këto? Po të kërkojmë, basë në japë në një. Ta shofë e bëj, po këshu nga amëndësim, nuk është se... Si ka imin e i piktori që ka dy mustache të ashtu? Po ti zdo bësh Dali, pse... A Dali duon të bëmë. Po që të bësh Dali, vetëm dy mustache? Po, jam regu. Pse do fitosh kush bëhet më... Po jo, duhet jetë face paint tani, që është dy mustache, që është face paint? Ja, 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 ashtu. Pa, pa, unë... Jo, me, ashtu bëj një meriman këtu, unë edhe... Grupi Kiss, ta i kanë kretë tyrat me... Make-up. Po, e kanë gjuhën dhe i do. A e ma në menë, Kris, që shi kanë? Unë të atë lijim dalim. Njëri ka... Unë nuk e gami denë, ka qa përfizë. E gjion që i kanë, me ka lep. Po, e kanë gjuhën dhe i do, o njëtë, kërë qesin. E kjo pa kërë qesin gjuhën. Do t'a bëni vetë, po Dea do ju sugjeroj. Po duhet të kujtojmë, se si është. A, nuk Dea bëjmë ne të tjerë. Jo, jo, do t'a bëjmë vetë, ju vetë do t'i thoni si bëhet. A, a. Se besoj, bëse që doja bëjmë ne. Do n'a bëjmë Dea, ma. Jo, se t'a bëjmë ne, tani, sështë, pra e thashtë me pakunë. Me qënë se t'a e në Mega Bartis, do n'a bëjmë ta. Unë e di që duhet bëjmë i vetë. Me qërën do t'e do n'arë unë sumë pa parë, ode, a ka në i sugjerim, në i gjë? I toa të tharësja. O, ef, ma gjuj pak zarfin, veç ma gjuj pak. Unë do bëjt që prapër dalit. O, mira, në prapër dalit. Marë qimi, jonë larë. Unë nuk e di që atë them, po përtoj pa fundit them. Të thashe zëmbaroj me kaj dedi për sotë. Pritë qërë dhe bërë në një gjithë që është e thjeshtë dhe bukurë.